Jo të rëndësishme. Unë duhet të thoshin atje që unë jam ngritur në mbledhje të popullit, kur jepte llogari partia, sekretari i byrosë, edhe kam thënë. Në fund fare, ma dha fjalën. Ta dëgjojnë se këtë ndoshta nuk e kam thënë në vende të tjera, po e them. Dhe solla një shembull. Në lidhje thashë me realizimet, thashë premtuat një vit më parë mos u mbledhshim me për këto rezultate. Sivjet jemi më keq, ku jemi? I them unë. Dhe s'ka si të ndodhë ndryshe, thashë, kur në radhë tuaja, këto jam me proces verbal, ka thirrur e kryetari i Rusisë Korçës për këtë. Kini në radhë tuaja, thashë, komunistë që mburen me partinë, një lloj si miu që mburet me vrimën se e kanë mal. Që? E po, the këtë ti, po s'kisha frikë, Armiku e, ja ku që ka armiku e, të tërë, me njerëzit e grua se me njerëzit ime, me tërë fshatit, tërë komunistët, ja armiku, më ku e kërkojmë Po armikun. Pastaj.